më të afërt, jo thjesht në bashki, por dhe shtabi i tij elektoral i zgjedhjeve të fundit, ishin përfshirë në një skemë korruptive ku paratë e buxhetit të bashkisë Tiranës ja kalonin kompanive në pronësi të tyre. Dhe kulmi i këtij sulmi të koordinuar ndaj drejtësisë arriti dje në mbledhjen e konferencës kryetarëve, ku për llogari jo të Olta Gjatshkës, se po të kishte qenë për Olta Gjatshkën pa asnjë dyshim që do ta kishin lëshuar, por për llogari të Edi Ramës në këtë rast, njeriu që ka firmosur investimin strategjik në shkeljet ligjit në kushtet e konfliktit interesit për ministren e tij dhe bashkëshortin e saj, sulmuan hapur antarët e gjykatës kushtetuese, madje duke shpallur atë që nuk është gjuar në 33 vite demokraci, se gjykata kushtetuese nuk i imponohet dot kuvendit të Shqipërisë. Duke zhbërë në këtë formë gjithë sistemin demokratik në çdo vend demokratik, që vendimarrja e kuvendit, sigurisht në kuadër të parimit kontrollit dhe balancës mes pushteteve, kontrollohet, verifikohet nga pikpamja kushtetuese, vetëm nga gjykata kushtetuese. Qytetarët ishin ditë dëshmitar se si në mënyrë të strukturuar, eksaktësisht si një grup me në krye Edi Ramën, kolegët e Partisë Socialiste në konferencën e kryetarëve sulmuan vendimarrjen e gjykatës kushtetuese që detyron kuvendin të përcjellë për shqyrtim të thelluar pa pajtueshmërinë e mandatit të Olta Gjatshkës. Dhe skenari përgatitur pa dyshim për mos batimin e ati vendimi, është edhe akti final i daljes buluar të kryeministrit, që sa herë nuk i pëlqejnë vendimet e drejtësisë apo vendimet e organeve të drejtësisë, që prekin interesat e tij të drejtë për drejta, ai është i gatshëm të ignorojë, të anatemojë, të mos i zbatojë vendimet e gjykatës apo vendimet e institucioneve të drejtësisë. Unë gjej rastin edhe sot në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike t'i bëj apel cilido që ka mbështetur pa rezerva zbatimin e reformës në drejtësi, që të reagoj sot, sepse nëse praktika e mos zbatimit sipas dëshirës së vendimeve të drejtësisë do të ishte një praktikë e rrezikshme dhe që hidhte në erë, do të hidhte në erë parimet që udhëheqin një shtet ligjor. Nëse një majorancë i lejon vetes të mos zbatoj një vendim gjykatës kushtetuese, atëherë çdo qytetar ka drejtë t'i lejoj vetes që të mos zbatoj vendimet e gjykatave tjera. Fjala vjen cili është dallimi mes mos zbatimit një vendimi të gjykatës kushtetuese, se kështu i pëlqen Edi Ramës, që të mbroj veten dhe përmes vetes edhe Olta Gjatshkën, dhe mos zbatimit një vendimi gjykatës posaçme apo të gjykatës apelit. Nëse zbatimi i vendimeve gjyqësore është në dorë të individve që preken nga këto vendime, atër çdo qytetar i Republikës Shqipërisë është absolutisht në të njëjtën linjë që ngrejat flamurin e bardh dhe thot shpall pavarësinë ndaj shtetit shqiptar dhe unë nuk i zbatoj vendimet e gjykatave. Prandaj do të ishte një precedent i rrezikshëm dhe unë uroj shumë që deri të njëjtën ka akoma orë për para, majoranca të reflektoj, të tërhiqet nga porosia që i ka dhënë deputetve saj për të mos zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese, dhe të dorëzoj për para drejtësisë, fillimisht Olta Gjatshkën dhe më pas të gjithë zyrtarët publik me në krye Edi Ramën, që janë përgjegjës të shkeljes flagrante të ligjit dhe që kanë justifikuar në fakt një veprim tërsisht kundralishëm të grabitjes së pronave publike në Bregdet. Sikundër kërkoi
absolutisht vëmendjen e prokurisë posaçme, sepse mosbatimi i një vendimi gjyqësor përfshir këtu edhe gjykatës kushtetuese, do të ishte vepër penale. Dhe cili do që guxon apo i lejon vetes të vendos në diskutim vendimet e gjykatës më të rëndësishme në vend, që është gjykata kushtetuese, do duhet mbaj përgjegjësi sipas kodit penal dhe ligjit përkatës për gjykatën kushtetuese. Këtë doja të ndaja si diskutim hyrës me ju të dashur bashkëqytetar, duke qenë i sigur që bashkëndajmë shqetësimin që çdo cënim i vendimeve të gjykatës kushtetuese do të ishte një rrezik i shtuar për të drejtat dhe liritë themelore të qytetarëve. Gjykata kushtetuese në një shtet si ky joni, po dhe në çdo vend tjetër antar të NATO-s, është garant i kushtetutës, është garant i të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve. Nëse qeveria apo mazhoranca do ta kishin me zgjedhje zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, pa dyshim që kjo do të rrezikonte sigurinë e çdo qytetari, do të cënonte të drejtën e tyre për t'ju drejtuar gjykatës kushtetuese dhe përmes saj për detyruar ekzekutivin apo pushtetin qendror që të respektonte të drejtat dhe liritë e tyre themelore. Po. Zoti Bardhi, Ardit Hoxha, Euronews. A ka sens dhe a mund të quhen ende në fushi ajo marrëveshje, pakt apo akord që ju arritët me majorancën socialiste disa javë më parë në parlament, në kushtet kur frytet disa nga frytet e këtij pakti, marrëveshje apo akordi që ju arritët tashmë ose janë zhbër ose po shkojnë drejt zhbërjes. Dhe këtu e kam fjalën, ju nuk po respektoheni në parlament kur kërkoni kërkesa për interpelanca, pra ju refuzohen në mënyrë arbitrare nga majoranca. Komisionet hetimore, edhe pse nga ata shumë që kishit kërkuar vetëm dy u ngritën dhe këta dy që janë ngritur nuk po rezultojnë efektiv në parlament, disa bllokohen dhe nuk mlidhen fare, disa të tjerë bëhet vetëm zhurm dhe vetëm hetim parlamentar nuk ndodh. Dhe po ashtu nga ana tjetër nga majoranca socialiste vijon tjetër e njëta qasje që ju rrëzohet çdo kërkesë apo nisëm, ashtu sikurse edhe ajo që ju përmendët sot, pra që ka të bëjë me zonjën, me mandatin e zonjës Gjaçka. Spari po nis nga kjo e fundit, mocioni 1/10 deputetëve tashmë ka fituar legjitimitet përmes vendimit të gjykatës kushtetuese. Pra këtu nuk bëhet më fjalë për të pranuar mocionin e 1/10. Tu jemi përpara dilemës, jemi një shtet apo vend antar i NATO-s që zbatojmë vendimet e gjykatës kushtetuese, apo jemi një vend antar i NATO-s që minojmë demokracinë përmes mos zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Se pas këtij momentumi, pa dyshim, nuk mund flitet më për zbatim të reformës në drejtësi. Dhe çdo qytetare përsëris ka të drejtën e tij që kur Edi Rama nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese, mos zbatoj vendimin e një gjykate në një shkallë tjetër. Se kur nuk zbatojnë vendimet e gjykatës supreme, pa diskutim që i jep të drejtën çdo qytetari të shpall pavarësinë dhe mos njoh më sistemin e drejtësisë në vend. Kur këtë model e jep majoranca që qeveris vendin, pa dyshim që legjitimon çdo lloj sjellje të qytetarëve të zakonshëm. Sa i takon interpelancës, opozita nuk është në kuvend për t'i heqë frikën Edi Ramës. Opozita është në kuvend për të ushtruar përgjegjësitë e veta kushtetuese. Dhe një nga këto është kërkesa për interpelancë drejtuar kryeministrit. Por nëse Shqipëria ka kryeministër frikacak, që fshihet pas kryetares kuvendit, pas ministres për marrëdhënie me parlamentin, pas ministrit brendshëm, kjo thjesht dhe vetëm i rikonfirmon dhe njëherë qytetarëve shqiptar se sa i vërtet është denoncimi që ka bërë Partia Demokratike dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe se çfarë ndodh kur kryeministri përballet me të vërtetën. Fshihet nga frika
e përballjes me faktet dhe me të vërtetën. Pa dyshim që në ato interpelancë, ne do të pasqyronim dhe njëherë faktet e bëra publike në denoncim, do të ballafaqonim kryeministrin me ato fakte, por ne nuk e detyrojmë dot që ai të rrëfejë të vërtetën. Dhe në këtë rast ai është shehur të vërtetës dhe ka dalë syt e çdo qytetari ashtu siç është frikacak ndaj të vërtetës. Sa i takon komisionin hetimore, vetëm një korrigjim, patjetër ne kemi kërkuar në 3 vjet shumë komisione, por ata aksion në parlament, siç besoj ju e dini sepse e ndiqni nga afër punimet e kuvendit, ka nisur për 2 komisione. Njëri prej cilve ka nisur pun, pra ai sistemi Teams, dhe pa dyshim që ka debate në komision, por puna vion. Sa i takon komisionit tjetër, ka patur një blokim të punës si vullnet i deputetëve të majorancës për të mos hetuar korrupsionin në shëndetësi, pa dyshim që 2 javë kanë që janë ngritur komisionin dhe ne jemi duke ndjekur nga afër situatën. Un kam njoftuar edhe partnerët tan ndërkombëtar që nxitën dialogun mbi atë çka po ndodh me këtë komision dhe të jeni të sigurt që do t'i përgjigjemi me çdo mjet demokratik që lejon kushtetuta dhe rregulloria e kuvendit për të mos lejuar asnjë pengim të hetimit parlamentar. Përvjuar pyetjen e kolegut dhe atë çfarë ju thatë në fund se do t'i përgjigjeni me çdo mjet demokratik, përfshin kjo rikthimin e mosbindjes civile në parlament edhe pas dakordësisë për ngritjen e komisioneve hetimore në kushtet kur thonë se ka mungesë vullneti nga Partia Socialiste? Dhe pyetja dytë, për sa i takon arrestimit të drejtorëve të Bashkisë Tiranë, është mbajtur një protestë, do mbahet një tjetër nesër. Po për skandalin që keni denoncuar ju për përfshirjen e vllajt të kryeministit Rama, Olsi Rama në laboratorin e Xhibrakës, a do të ketë opozita një protestë kombëtare? Faleminderit. Sa i takon pyetjes dytë, për e njës nga pyetja e dytë, si që e dini, protesta në Bashkinë e Tiranës nuk është një organizim i Partisë Demokratike, është një organizim i Aleancës për mbrojtjen e teatrit, të cilën ne e mbështesim plotësisht, dhe unë gjë rastin të ftoj çdo qytetar të Tiranës që dëshiron që parat që paguan nga taksat dhe tatimet që mbledh Bashkia e Tiranës të shkojnë për shërbime ndaj qytetarëve dhe të mos shkojnë në xhepat e zyrtarëve të korruptuar që ata të shtojnë pasurinë e tyre private, sikundër nxis çdo formë proteste ndaj çdo lloj fenomeni negativ, duke nisur nga pamundësia që ka krijuar kjo qeveri apo po themi varfëria që ka mbjell në çdo familje shqiptare. Sa i takon aksionit ton parlament, ju e quajtë të mosbindje civile, fakt ajo ka qenë një reagim i detyruar i deputetëve të opozitës për të mos ju nënshtruar një padrejtësie që po ndodhte në kuvendin e Shqipërisë, pra nuk keshim shpallur asgjë më shumë se sa kjo. Jemi rikthyer normalitetit si shenjë dhe vullneti joni për të mbajtur atë zotim publik që kishim dhënë mbi arsye dhe motivet e protestës. T'jeni të sigurt që sa herë cënohen të drejtat e deputetëve të opozitës, do të keni reagim nga deputetët e opozitës. Në fakt, ju e nisët të konferencë ditën e sotme duke akuzuar, po themi, kryeministrin Edi Rama, por edhe kryebashkiakun Veliaj për një sulm të koordinuar në SPAK, ndaj institucioneve drejtësisë dhe SPAK-ut. Një shqetësim të tillë në fakt e ka ngritur edhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, të paktën ai që është me vend, po themi, deri tani. Dhe në mesin e personave që shenjestrojnë SPAK-u, në fakt ka futur edhe pjesën tjetër të opozitës, duke thënë se disa deputetë opozitës kanë shenjestruar bashkë me Partinë Socialiste SPAK-un. Dhe shembull për këtë sjell edhe amnistinë penale të votuar të njëjtën e kaluar në parlament.
A ka deputet të opozitës të cilët kanë shenjëthruar SPAK-un dhe a janë amnistuar vërtet, po themi njerëz që janë subjekte të SPAK-ut, nisur edhe nga shembujt që Zoti Alibeja i ka dhënë në konferencën për mediat, besoj e keni ndjekur, ditën e djeshme jo, i keni dhënë. Jo, nuk e kam ndjekur. I keni dhënë një përgjigje në një televizion. Jo, nuk i kam dhënë përgjigje, askujt kam dhënë përgjigje deklarata e Zotit kolegut Basha në foltoren e kuvendit të Shqipërisë, pastaj këto bashkëbisedimet me veten, i kam lënë të zhvillojnë në mënyrë permanente, ne kemi një përgjegjësi në raport me qytetarët për të bërë opozitën e vendit, pastaj këtë opozitën e opozitës, Shqipëria në to 33 vite ka parë modele të tilla. Vendimi qytetarëve patjetër. Vendimi do të përgjigjem, unë nuk i harroj pyetjet, i mbajta shënim. Vendimi jon politik është që kushdo që ka vendosur të bëjë opozitën e opozitës, do duhet të flas me veten. Tani se kush flet me veten, ju besoj e dini. Jo, nuk e di. Po besoj e dini se nuk je në ato nivele sa mos dit se kush flet me veten. Dhe ne i kemi lënë të flasin me veten. Dhe do vazhdojnë të flasin me veten. Sa i takon kësaj që ju thoni në raport me qytetarët e Republikës Shqipërisë, do duhet dini që opozita nuk ka asnjë gjë në dorë për të ushtruar presion ndaj institucioneve të drejtësisë. Nuk kemi gjë në dorë ne. Ne nuk kemi as pushtet me cilin intimidojmë, nuk kontrollojmë as po themi institucione shtetërore me cilat mund t'i bëjmë presion institucionet drejtësisë, i vetmi apo të vetmit që kanë mekanizma presioni ndaj institucionet drejtësisë është pushteti, është kryeministri. Vetëm një njëri i pushtetshëm mund t'i ushtroj presion institucioneve të drejtësisë. Opozita edhe atë imunitet parlamentar që kemi e kemi bërë qartë sa herë t'jeti nevojshëm për t'ju vënë dispozicion institucionet drejtësisë, absolutisht jemi në dispozicion, nuk kemi asnjë mbrojtje dhe asnjë mekanizëm për të ushtruar presion ndaj SPAK-ut. Ajo që ne kemi bërë, ndryshe nga këta që flasin me veten, sa herë kemi patur çështje që gjykojmë që do duhet të jenë lënd e drejtësisë, i jemi drejtuar drejtësisë. Dhe në cilësin time si kryetari grupi parlamentar të Partisë Demokratike nuk ka ndodhur kur që dalë të përpara jush për denoncuar një aferë korruptive dhe të mos jem drejtuar institucionet drejtësisë. Besoj e keni dëgjuar shqetësimin që ka sfundmi drejtuesi i prokurisë së posaçme. Ka ngritur shqetësimin që institucionet publike nuk denoncojnë më korrupsionin, pra nuk furnizojnë më me informacione SPAK-un dhe institucionet e drejtësisë. Sepse një nga format se si luftohet korrupsioni dhe çfarë kemi në dorë për ndihmuar për të luftuar korrupsionin është eksaktësisht kjo. Çdo informacion që ne kemi do duhet t'ia përcjellim institucionet e drejtësisë, se 19 prokuror janë ata, edhe po duan të jenë kudo dhe të mbledhin informacion kudo e kanë të pamundur edhe për efekt kohe. Prandaj, ajo që mund bëj politika është që po, kur konstaton një akt korrupsioni, të përgatisit dhënat dhe të ndihmoj SPAK-un për të luftuar korrupsionin. Kaq ka në dorë opozita. Të tjerat pastaj janë, hajde flasim me veten, shtyjmë ca ore, ca ditë, bëjmë lajm dite, që harrohet nesër, themi pastaj ca gënjeshtra, se tani raporti me të vërtetën e këtyre që përmendet ti, është i mirë njohur. Edhe nuk ka nevojë ta vëmë në diskutim. Unë e dëgjova që tha përfiton nga amnistia sekretaria e përgjithshme e Ministrisë Shëndetësisë. Do ta shohim do përfitoj apo jo. Do ta shohim. Pse do duhet i përgjigjem unë këtyre ku ligji do zbatohet? Ligji do zbatohet pas sa ditësh. Dhe ju këtu do jeni. A ishin po të njëjtët këta që na akuzune që po pengonin amnistin se do amnistonim një kolegun ton? A ishin po të njëjtët që prolungën gënjeshtrën për një javë, se s'kan me çamerën, unë i mirë kuptoj.
Kryeministri nuk e luftojnë dot, Erjon Veliaj nuk e luftojnë dot, edhe reagimet që bëjnë për aferat korruptive, si përmendin nuk guxojnë, as si përmendin emrin, hyni dhe lexojeni. Flasim për gjërat përgjithshme, për hënën dhe për diellin, po ku vjen fjala për raste konkrete, nuk guxojmë as si përmendim emrin, as Erjon Velis, as Edi Ramës. Këta luftëtarët e mlejnë të korrupsionit. Qose ta kanë sjellë ty me SMS, unë po flas për reagime publike. Në reagime publike të deputetit Basha, nuk guxon as ti përmendin emrin. Dhe do duhet jemi të vërtet me shqiptarët, ka një garanci sa i takon edhe spakut, edhe gjukatës posaçme, unë kam bërë sa mundem për ti mbështetur, edhe kritikat që bëj për çështje konkrete janë nxitje për të zbatuar ligjin dhe për të fituar besimin e qytetarëve, por sigurisht që mbështetja e Shtetit Bashkuar të Amerikës apo Bashkimit Evropian ndaj strukturës posaçme antikorrupsion, ndaj gjykatës posaçme, ndaj reformës drejtësi, është e mirë njohur dhe ka qenë gjithmonë e mirëpritur. Zoti Bardi Osman, Stafa News 24. Në fakt, në fillim të konferencës tuaj, ju deklaruat se Edi Rama dhe Erjon Velia janë duke sulmuar spakun. Por ndërkohë Zoti Bardi dhe kryetari i Partisë Demokratike të Rithemelimit, Sali Berisha, ka një kohë gjatë që është duke sulmuar spakun. Pse nuk e denonconi ju edhe këtë moment kur Zoti Berisha deklaron se pas spakut ndodhet Edi Rama? Dhe ju a e besoni ju vetë që pas spakut ndodhet Edi Rama? Osman, për këtë kam dhënë përgjigje në mënyrë të vijushme, i qëndroj asaj përgjigje që unë dhash. Unë edhe po të dua ta impresionoj spakun, ta intimidoj spakun, të ushtroj presion ndaj spakut, nuk kam asnjë mekanizëm për ta bërë këtë. Dhe asnjë opozitar, në fakt, nuk ka asnjë mekanizëm për të ushtruar presion ndaj drejtësisë apo për të intimiduar drejtësinë apo për të penguar drejtësin. Të vetmi që ka në dorë për ta bërë këtë, janë ato që janë në pushtet. E gjuat edhe deklaratën e Zotit Dumani, si pengohet puna e spakut. Mjafton të kesh ca policë në krye apo në kupolën e policisë shtetit, me cilët spaku, siç deklaroi vetë drejtuesi Zotit Dumani, nuk bashkëpunon dot se janë përfshirë në krim të organizuar. Në këtë form, ti pengon punën e spakut, se spaku nuk mund bëj edhe prokurorin, edhe oficerin e policisë gjyqësore, edhe policin vëzhgues, edhe mbledhësin e të dhënave, edhe analizuesin e të dhënave, se prandaj janë të ndara detyrat në një shtet që funksionon normalisht. Unë kuptova nga deklarata e Zotit Dumani që ai nuk bashkëpunon dot me policinë e shtetit, me kupolën e policisë shtetit, e kjo sjell absolutisht efekte tek lufta, qoftë ndaj lufta ndaj korrupsionit, qoftë lufta ndaj krimit të organizuar. Sepse spaku nuk mund zëvendësoj policinë e shtetit edhe nëse do të dëshironte. Dhe kjo është një nga format pse unë thash e vetmja apo të vetmit që kanë në dorë për të penguar, për të ushtruar presion, për të intimiduar institucionet e drejtësisë, janë ata që janë në pushtet. Me fjalë, dil fol sa duash ti, nga mëngjesi deri në darkë, as impresionohet, as intimidohet, as ushtrohet presion. Ama po, pushteti ka mekanizma me cilat ushtron presion ndaj institucionet e drejtësisë. Pra për të vazhduar, dakord për çfarë ju thatë dhe po ecim me logjikën tuaj, por në parim, dhe sa i takon parimit në një politikani, a ndaheni ju me Zotin Berisha sa i takon akuzave që ai ka bërë ndaj spakut? Referohu drejt për drejt deklaratës së Gazmend Bardhit. Qëndrimet e politikanëve Zotit Bardhit ndryshojnë me kohën. Referohu. Mund të jemi një përgjigje tani. Referohu, po ta jap pra përgjigjen. Referohu deklaratës së Gazmend Bardhit në datën 5 mars, kur ne kemi vendosur të bashkohemi në Partinë Demokratike. I qëndroj asaj deklarate që kam bërë. Tani unë nuk mund të konfirmoj sa herë të njëjta gjëra në çdo konferencë apo në çdo dalje timen publike. Kur të kem ndryshim qëndrimi, do jem këtu përpara jush për të thënë qëndrimin e ri edhe arsyet e qëndrimit të ri.
Sot jam për këtë dhe më vjen keq që ju nuk shqetësoheni dhe nuk keni asnjë pyetje duke kërkuar ndjes që po e them këtë, se si ka mundësi në vitin 2024 vije në pikpyetje zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Ky do duhet jetë shqetësimi, ky do duhet jetë shqetësimi i secilit prej nesh, sepse është formë, ju kërkova ndjes pra, nuk ju imponova pyetjet, ju kërkova ndjesje për ngresi shqetësim. Pra si ngreni ju shqetësime në raport me mua, më lejoni të ngrejdo një shqetësim në raport me ju, dashamirës gjithmonë. Pra, të injorosh zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese është absolutisht një mesazh mafioz ndaj gjithë sistemit drejtësisë. Po injorove vendimet e gjykatës më të lartë, do thotë që nesër ti mund të injorosh çdo vendim të shkallës parë, të apelit apo të gjykatës lartë. E përsëri, çfarë dallimi ka mes një vendimi gjykatës posaçme antikorrupsion dhe një vendimi të gjykatës kushtetuese? Janë të dyja vendime drejtësie, janë të dyja vendime që sipas kushtetutës janë të detyrueshme për zbatim, janë të dyja vendime që nuk varet zbatimi i tyre nga vullneti i atyre që janë në qeveri. Do të qëndroj tek një njëjta çështje, tek çështja e SPAK-ut. E gjykatës kushtetuese? Tek çështja e SPAK-ut, okay. Këto ditë të është vënë në re një lloj lëvizje nga ana e kryetarit të komisionit hetimor për sistemin tim, zoti Saljani, për të liruar nga aresti në shtëpi Berishë. Kjo është një gënjeshtër. Për thirrje në komision. Kjo është një gënjeshtër, mos e vazhdo të lutem. Pyet, vetëm ta plotësoj pyetjen. A ju vazhdoni të qëndroni deklaratave tuaja që i përmendët edhe më parë sa i përket mbështetjes ndaj SPAK? Besoj se pyetja e dytë mori përgjigje në mënyrë vijuese. Për pyetjen e parë, kjo është një e pavërtet, ju keni qënë dëshmitarë dhe mbledhjet janë publike, pavarësish propagandës që mediat caktuara bëjnë në raport me çështjet caktuara. Ajo ka qënë një kërkes e një deputetit Parti Socialiste që është reflektuar në planin para praktetimit si një vullnet i mirë i kryetarit komisionit për gjuar se cilin sugjerim apo propozim të kolegëve të Partisë Socialiste. Nëse kolegët e Partisë Socialiste kanë shkuar në komisionet i morë për të bërë gallat, për të tallur me përgjegjësinë që kanë marrë nga kuvendi, apo për të ndryshuar mendim në mbledhjen pasardhëse, kjo është përgjegjësi e tyre. Por ju jeni dëshmitar sepse mbledhja ka qenë e hapur që një deputet e Partisë Socialiste ka kërkuar të thirrën zoti Berisha, zoti Basha, zoti Bardhi e Merall. Dhe kryetari i komisionit në vijim të këtyre propozimeve, si shenjë dhe vullnet i bashkëpunimit, i ka përfshin planin para praktetimit. Nëse janë të rejqër ata dhe nuk i duan, pa tjetër që nuk i thret kush, sepse nuk kemi interes dhe nuk dim që zoti Berisha, zoti Basha apo unë kemi në i lidhje me të dhënat e sistemit TIMS. Por nëse kolegët e Partisë Socialiste kanë interes për të na thirrur, për dëshmuar në këtë komision hetimor apo në çdo komision hetimor, ne i përgjigjemi pozitivisht. Ky është dallimi mes nesh dhe atyre. Ata fshihen, ne jemi kudo ku na kërkojnë për të dhënë llogari për çështjet caktuara, ku çmohet që ka nevojë për dëshminë tonë. Zoti Bardhi, me që ngritët qëtësimin se nuk ishte pyetje për gjukatën kushtetuese, qëfar ju pengon ju që ta ridërgoni edhe njërë qështjen si një pesa e deputetve në gjukatën kushtetuese të mandatit gjaqës? Pra, ta injorojmë, sugjerimi ju ajo është që ne të pranojmë që mos zbatojmë vendimet e gjukatës kushtetuese dhe të shpresojmë që majoranca që injoroj një vendim do zbatoj një vendim tjetër. Nuk funksionon kështu. Vendimet e gjykatës kushtetuese janë të detyrueshme për zbatim. Dhe ky është edhe një shembull kuptim plot ndaj gjithë atyre që na thoshin pse protestoni për komisionet hetimore. Drejtoju në gjykatës kushtetuese. Ja ky është realiteti. Vendimet e gjykatës kushtetuese nën qeverisin e Edi Ramës nuk zbatohen nëse prekin interesa të drejtë për drejta të Edi Ramës. Dhe pa dyshim unë pres reflektim deri te ende, as nuk e çojmë ndërmend
Do të ishte e pa imagjinueshme që majoranca me vot të thoshte ne nuk pyesim për gjykatën kushtetuese. Se nëse ndodh kjo me mandatin e zonjës Gjatshka, çfarë ndalon majorancën që nëse ku gjykata kushtetuese të shfuqizoj një ligj si antikushtetues, të miratoj të njëjtin ligj. Pra nëse ata nuk i imponohen deputetëve për mandatin, pse ju imponohen për ligjet? Se është e njëjta gjykatë. Pra këtu ka një nonsens që vjen nga humbja e arsyes për shkak të hallit të madh. Hallin e madh të Edi Ramës që firmos kërkesa për investime strategjike bazuar në dokumentat falsifikuara në shkeljet ligjit për konfliktin interesit, nuk është hall as i kuvendit, as i opozitës, as i shqiptarëve. Përpara se ta firmoste për ta bërë investitor strategjik 5 milion euro bashortin e ministrës ti, të verifikon të letrat, të konsulton të ligjin dhe të zbaton të kushtetutën dhe ligjin. Ka shkelur kushtetutën dhe ligjin, mund t'i fshije të vërtetës si frikacak, por ora dhe koha ku do duhet t'i apë logari për këtë që ka bërë, pa diskutim, nuk është e largët. Zoti Bardhi, sa më zgjoj nga Ora News. Ashtu sigur se dhe ju, kryetarja gjykatës kushtetuese, disa herë ka thonë se është e pa imagjinueshme në fakt që vendimet e gjykatës kushtetuese nuk zbatohen. Gjithsesi, ky vend dhe ne kemi parë që politika shqiptare, Shqipërinë e kalon edhe pa gjykatë kushtetuese, disa vite me radhë. Pra që në një shtet normal, ndoshta do ishte e pa imagjinueshme. E kuptoj retorikën politike, por duke qënë se jeni me formim edhe juridik, a keni mekanizma ligjor të bëshëm, se cila do t'jen veprimet tuaja nëse të ejtën nuk zbatohet një vendimi gjykatës kushtetuese. Pra, ka mekanizma ligjor shtetit shqiptar për të adresuar këtë shqetësim, apo majoranca me forcën e kartonave, po, mund të mos i zbatohet një vendim gjykatës kushtetuese dhe Shqipëria vazhdo një jetën të premte normale. Nëse drejtësia nuk do të zbatoj atë përgjegjësi kushtetuese që ka, dhe këtu i referohem prokurisë së posaçme, pa diskutim, Shqipëria mund vazhdoj të premten funksionimin normal, se kur nuk ka ndodhur asgjë. Nëse këtu ka drejtësi dhe ka prokurori, cili do deputet që ngrej kartonin për të refuzuar zbatimin i vendimit gjykatës kushtetuese, kryen krim në flagrancë. Ka një vepër të posaçme, madje 2 kodin penal, për pengimin e zbatimit të vendimeve gjyqësore. Dhe ligji për gjykatën kushtetuese, në 81 i ligjit për gjykatën kushtetuese, thotë se mos zbatimi apo pengimi për zbatuar vendimet e gjykatës kushtetuese dënohet sipas kodit penal. Prandaj cili do që pengon zbatimin një vendimi të gjykatës kushtetuese, kryen krim. Pastaj është detyrë e drejtësisë të na provojë që nuk ka krim që kryhet në sytë e opinionit publik, që mbetet i pa ndëshkuar. E përsëris, frika e Edi Ramës për përgjegjësinë që pason për vendimarrjen e tij në këtë rast nuk mund të diktojë vendimarrjen e kuvendit. Pati u djem mbledhje konferencës kryetare, kishin hyrë në mbledhje, do të kishte qenë i zënë Edi Rama dhe nuk ishte përgjigjur në telefon dhe nuk dinin çfarë vendimi të merrnin. Fliste njëri, ngrihej tjetri, nuk morën asnjë vendim. Pra na mblodhën në këshillin e mandateve për të marrë vendim dhe meqense nuk e kishte thënë Edi Rama çfarë vendimi të merrnin, nuk morën vendim, se s'dinin çfarë vendimi të merrshin. Ndërkohë që janë betuar për të respektuar kushtetutën dhe do duhet të respektojnë kushtetutën. Olta Gjatshka ka shkelur ligjin, do të mbaj përgjegjësi. Edi Rama ka shkelur 2 herë më shumë se sa Olta Gjatshka ligjin, duke i dhënë statusin investitori strategjik në kushtet e konfliktit interesit dhe në një pronë publike të marra me dokumentat falsifikuara, ka pas përgjegjësi ta verifikoj. Prandaj është kryeministër, ka mbarësi kadastrën. Atë që verifikoi SPAK-u për një javë, kryeministri e verifikon për një ditë, nëse dëshiron. A është më tepër me këtë sistemin e patronazhistëve që ka, që din çfarë han çdo qytetar ngjes drek dark shtëpit vet, po nuk di që po grabiten 11.000 metër katror pronë publike
që t'i përfitoj burri i ministres ti. Ka shqiptar që e beson këtë? Isha dje me një biznesmen. Më ran dorë, tha, sistemi patronazhistëve. Nuk e dija që një pensionist, se kam 200 ca punëtor, një punëtor prej vitesh në kompani, që kështë dalin pension, administratori kështë vendos të aman të mpun edhe jashtë afatit pensionit. Po sigurisht e kështë eish nga skema e sigurimeve. E dinin patronazhistët e Edi Ramës, që kjo kishte një pensionist të pasiguruar, ja kështë shkruajtur tek biografia ndaj këti biznesmenit. Ndërsa, këta nuk din kush kam pronësi kompanit që vjell në bashkinë e Tiranës, apo nuk din që kjo prona publike, me letrat falsifikuara, po i jepet burrit ministres. Po ka shqiptar që e beson këto? Ka shqiptar që nuk e din që Erjon Veliaj ka qënë absolutisht në djeni? Një njëri që nuk është në djeni, unë nëse nuk jam në djeni për diçka, kur balafaqohem me një fakt, nuk them është i pavërtet, nëse nuk dua ta fshe. Them u njoha sot me faktin, do ta verifikoj. Këta dalin dhe i mbrojnë publikisht, dalin dhe thonë është shpifje, e pastaj ku i dele vërtet, thonë po ne nuk dinim se qa bënin ata mbrapa shpinës tonë. Ku ka shqiptar që e beson këto? Këta e kanë ngritur korrupsionin në sistem. Kjo që ka ndodhë me bashkinë e Tiranës, ku 5 drejtorë merin gjithë fondet e bashkis, ndodhë në shumë bashki të vëndit. Kryetarët e bashkive japin tenderat tek familjet e tyre. Ka ndodhë në, pra është ngritur në sistem. Dhe sistemi ngrihet vetëm kur ka miratimin e ati që qëndron në krye. Ndryshe, sistemi bie, nuk mund të funksionoj një sistem nëse koka nuk është dakord me të. Faleminderit.